Kjo është Veronica Hernandez, akrobate 27 vjeçare, e cila vjen nga Knox City, Texasi të SBA-ve. Si që shohim, ajo po e fut shpatën në gojtë, të cilën më pastaj e shtyn drejt në lukth. Pikën të cilin ekzekuton kjo akrobate, duke shtyr shpatën deri në lukth, e bën edhe më dramatike fakti kur dihet se Hernandez është shtatzën bile në muajin e nëntë. Hernandez, trukun e rrezikshëm për futje të shpatës në lukthin e saj, ka mësuar nga një interpretues me përvojë, për çgjë ajo ka ushtruar 2 vite. Shpata që fut Hernandez në lukth fillimisht futet në fyt, kalon pranë zemrës edhe në mes mushkrive, kështu deri në stomak. Në bisedë për media, Hernandez ka deklaruar se gjëja kryesore për të marrë me këtë pikë të rrezikshme është që njeriu të njohë ndërtimin e trupit të tij. Ajo thot se një mirë trupin e saj dhe sikur e përcjell çdo milimetër të lëvizjes së shpatës në organizmin e saj. Megjithatë, rreziku është shumë i madh. Një lëvizje sado e vogël e pa kontrolluar mund të shkaktojë lëndime me pasoja. Ndërkaq, sa i përket rrezikut që paraqet shpata në lukth në gjendje shtatzënie, Hernandez ka thënë se është konsultuar me mjekun. Të themi se akrobatja Veronica Hernandez këtë pikë të rrezikshme ekzekuton për arsyet e pasionit që ka ndaj cirkut, por edhe për para.